Në emisionin Studio e Hapur, e ftuar ishte deputetja e Partisë Socialiste në Shkodër, Mariana Koçeku, e cila tregoi detaje nga rrugtimi i saj i ri në politik, tashmë edhe në Parlamentin e Shqipërisë. Për herë të parë në një studio televizive, Koçeku reagoi në lidhje me prishjen e bujtinave në Theth. Unë si malsore dhe si përmarrëse absolutisht ndjej keqare dhe më dham zemra dhe kam përjetu goxha rane emocionalisht atë çau bë, sepse unë kam punu vend turizm dhe e di që do të thot të investosh të lodhesh bashkë me tonë familjen dhe të kesh tonat kontribut që të shkon dam dhe për këtë ndjej jashtëzakonisht shumë keqardhje. Si deputete besoj dhe do punoj fort që ajo që do të vinë të jetë shumë më madhe dhe shumë më e mirë për tonë komunitetin se sa ajo që ka. Si bie Dukaxhinit, Koçeku tha se për Dukaxhinin do të ketë një vëmendje të shtuar nga qeveria, ndërkohë që nuk la pa thumbuar opozitën, që sipas saj nuk ka realizuar asnjë investim, përsa kishte drejtimin e Bashkisë së Shkodrës. Unë vip prej Dukaxhinit, është krenari jashtëzakonshme për mua. Unë jam përfaqësuese ton Qarkull Shkodër, po domosdo lidhja që kam me atë vend e bën edhe më të ndjeshëm rolin e këtij vendi, aq më tepër prej pozitës që kam, dhe aq më tepër prej harresës historike që ka pas prej tëna sistemeve dhe qeverive të ndryshme vet kjo zonë. Ka shumë për me bë, sepse nuk ka bë gjë ndër vite. Më në fund, para 2 vitesh, me mbështetjen e kryeministit Rama dhe kryetarit bashkisë, Zotit Benet Beci, filloi punimi i kësaj rruge. Ka pas probleme herë mas here, edhe të randa që kanë qenë në humbje jetë katastrofike. Kushtet gjeologjike nuk janë të kollajta, sepse unë kam bë shpesh atë rrugë edhe mas marrjes mandatit, siç e përmendë, kam inspektu dhe duhet edhe më shumë impenjim, por kjo do jetë kauza që unë do shtrëngoj më fort dhe do jepem më shumë dhe në parlament, bashkë me kryetarin i cili po ashtu e ka kaustu veten që ka pas dhe premtim elektoral gjatë kandidimit, sepse rruga meriton kushte bashkëkohore dhe unë jam e vetëdijshme sepse është arterja kryesore e Alpeve që do i hapi frymen përfundimtare asaj zone. Jo vetëm ato, po edhe gëzime tjera që do vinë më mrapa. Kështu që unë e vlerësoj mbështetjen që ka pas deri tashmë, duhet edhe më shumë dhe do ketë edhe më shumë në vijim. Aq më tepër që tash më në fund ka një përfaqësuese të drejtë për drejtë që kam nderin me kanë unë. Nëse opozita do ta kishte pas seriozisht zonën e Dukaxhinit dhe për zemër atë sa pretendojnë ta kenë gjatë fushatës edhe tash me kritikat që bajnë, do kishin spaku tentu me vu dorë ndonjëherë përderisa pushteti lokal ka kanë për gjatë tana këtyre dekadave, por nuk ka pas asnjë shenjë, as edhe një tentativë fatkeqësisht.